Në Vlorë ka nisur projekti për rjetëzimin e zonës pranë sahatit, ku si pjesë e këtij projekti preket edhe tregu i frutaperimeve në qendër. Treg ky, i cili mëngjesin e kësaj të premte është mbyllur zyrtarisht. Efektiv të policisë qëndruan në hyrje dhe në dalje të tij, duke mos lejuar tregtarët të ushtrojnë aktivitetin e tyre. Ndërsa në treg nuk po lejohen, po ashtu as blerës të hyjnë, pasi tregtarët do të zhvendosen prej andej. Ndërsa siç është folur, tregtarët do të zhvendosen në zonën e Jallis së Nartës. Sipas tregtarëve, vendi i ri, i cili është përcaktuar për të qëndruar këta të fundit, është i papërshtatshëm. Zona e Jallis së Nartës është tepër larg, ndërsa ata thonë se malli që kanë bler do të mbetet stok, pasi nuk ka më ku të shitet. Për këtë arsye kërkojnë që të shtyen afatet e punës e të mund të punohej edhe për pak kohë, derisa të shisnin mallin që kanë. Ndërkohë që një pjesë e tyre ka patur edhe takim me Bashkinë e Vlorës pikërisht për këtë problematik. Kam që mërën që dije mas dite që janë bërë sotu. Në atensioni, në kjo partije Safet Gjicit. Kjo partije Safet Gjicit. Partije Safet Gjicit. Jam bledhë gjithë ata jaranën e Tiranës, që të kesha mua. Ne me avë dhe qi. Ne kemi marrë malë, një muj kemi malë. Edhe ne kanë rrethojnë polici. Ku do qojnë malë një? Ku do qoj këte? Ku do vete? Ku do ha? Këtë tregu për shumë do riparim. Po ne kemi brede botën. Kam kjene në kurbet. Ati punën mas ditë e natën. Do punën dhe traktari dhe ustaj. Ka nevoj. Po ato bërë mas ditë e bërë natën. Për nuk në dhe mëruar në djetit pare, është lëk financat, ne kemi blerë malë, ne kemi po hejtë për pare lek pare. Jemi në altë malë, kur në altë, ka nevoj ka po. Ka për një jakë të najmë panak, tu najmë bulet, hajtë duham ne. E nuk duham vila, po duham një nësojnë ati pare, ku nësoj hajtë pare. Tu shkemi e ne. Jam 70 vjetë pensionit, vinë halë, nuk vinë amalë. E mbyll tregu. I bërë si kanali Ormuzit. Polica atje, policë tje. Ku do shtje, të nga thuaj. Ata të drogës i lënë, neve të domatës në lënë. Qarë të thotë për shumë lënë, a? Jo, fare, nuk lejohet asnjë që të vi të psonisi këtu në treg. Nuk e di qa do bëhet, po ne jemi familjar, duam të ushkemi, kemi halle, këtu e kemi kishe dhe xhami, këtu i kemi shpresat tona. Ku do ta çoj? Ku do ta çoj? Po mendohemi, s'dim qa të bëjmë se qirat janë shumë të shtrenjta. Nuk mundemi të marrim dyqan me qira. Se di. Neve të dyqaneve si ku na kanë dhënë një shpresë që po prap nuk besoj unë. Se shikoj që s'po lejohet njeri për të blerë. Nuk e besoj, na kanë dhënë një shpresë që dyqanet nuk do preken. Se di vlla. Fare s'po lejojnë njeria. Me zimonon furnizimin, nuk vinte do ai që na sjell furnizimin, nuk e lejonin. Asaj që sjell furnizimin nuk lejoj të futet. Ankesa kanë po ashtu edhe blerësit, të cilët thonë se me largimin e këtij tregu nuk do të ketë më asnjë vend se ku mund të blejnë produktet e tyre të freskëta. Blerësit janë përballur edhe me policinë bashkiake, e cila nuk i lejoi të futeshin në treg, ndërkohë që kundërshtuan edhe efektivët e policisë. Po kisë, po ta takojmë çik se të planesh. Ha? Ja takoj vllanë. Mos të takoj vllanë. Ja të takoj vllanë këtu. Kështu na thonë është mbyllur. Ku ta dim neve? Shteti e di atë punë se ku do vemi ne. S'merret vesh ne. Dim gjë. Kto e di, shefat? Ku do të ndërtohet në e para? Këtë gjeme do marrë. Do të bleja dy qarsa aty druja. Se kuptoj do të një taber, nuk vini do të vini një taber, vini një gjë, lajmëronin televizion, ka televizion vëlla. Nuk do blija, nuk do blija. Shumë i kjo bo që mbyllë, se aty ishe pistër në vetë. Mbyllur është kjo, përdej sa nuk le njerës që ju në bërna, i mbyllur. Mbyllur. Njerëzit duhet të lëvizin, të qarkullohej, të mbejt. Ja, unë jam blerës, unë duhet mbejt, s'më lëmë. Hyra me të keqë, kjo është. Regullimi e ka nevoj, nuk thot njeri, po gjej kohën, gjej momentin. A i thot këtyre esni në atë, në Jalli, esni në Osë Qolës, ku do ven njesë. Ndërkohë po diskutohet që një pjesë e tregtarëve të frutaperimeve të zhvendosen tek tregu i Çolës.